Mirdita, mirë se erdhët të gjithë në debat cila tema është narkomanizmi dhe alkoholizmi në Kosovë, si të luftojmë vestet cilat po shkatrojnë të rinjt. Këtë debat e organizon Media Center me përkrahjen e zyres Komisionit Evropian, Birnit edhe shoqërisë gazetare në Kosovë. Në këtë temë do të flasin Mira Tasić, psihiatër edhe psihoterapeute në spitalin Llakesella, Safit Blakaj nga Laverinti, Jovana Sojanović, PR Sinergia nga Mitrovica Veriore, kapiteni Bajram Nuhiu nga drejtoria nga Policia e Kosovës në luftën kundër narkotikeve, edhe Aleksandra Turković, psikologe dhe terapeute familjare nga Graçanica. Mirë se na vini, vetëm që të ceki panelistës që për pjesën hyrëse i kanë prej 5 deri 7 minuta. Zotri Nuhiu, do të fillojnë nga ju. Sa policia është e suksesshme në luftën kundër tregtisë me narkotike, çfarë është trendi nga viti në vit, edhe në cilën pjesë të Kosovës kjo dukuri është më e përfshirë. Nëse mund të na tregoni edhe ndonjë statistikë lidhur me këtë. Urdhnoni. Përshëndetje për të gjithë dhe faleminderit për ftesën, se mendoj se është mjaft e rëndësishme që përmes mediave të kontribuojnë sa më shumë në vetëdijsimin e qytetarëve, sidomos të rinjve, në mënyrë që të parandalojmë këtë dukuri ose dukurinë e drogave që është mjaft dukuri e rrezikshme për të rinjët. Policia e Kosovës, përveç që angazhohet në luftimin e dukurisë së drogave, po ashtu angazhohet edhe në parandalim dhe në kuadër të drejtorisë së përgjithshme të policisë është edhe drejtoria antidrog ose drejtoria për hetimin e trafikimit me narkotik, e cila ka 3 sektore: sektorin për parandalim dhe bashkëpunim, sektorin për luftimin, sektorin qendror për hetimin e trafikimit me narkotik dhe sektorin e njësive rajonale. Në secilin rajon të Kosovës ne kemi nga një njësi, të cilat janë njësi të centralizuar dhe raportojnë drejt për drejtin në drejtori që është në kuadër të drejtorisë përgjithshme. Ashtu si është e paraporë dhe me strategji, ne përveç që miremi me hetimin dhe luftimin e trafikimit, ne miremi edhe me parandalim, duke u angazhuar sidomos në kontakte me të rinj, me ligjërata në shkolla me nxënës, pastaj bashkëpunim me organizata jo qeveritare dhe qeveritare, bashkëpunim edhe me prindër, kontakte me prindër në për shkolla. Jemi munduar që të përfshijmë shumicën e shkollave dhe që nga 2 tetori vitit të kaluar ne kemi planin operativ Stop Drogës në shkolla, ku angazhohemi aktivisht për parandalimin e trafikimit të drogave në shkolla dhe mundohemi që drogat t'i kemi sa më larg nxënësve në për shkolla. Gjatë prej janarit, domethënë gjatë këtij viti, ne kemi iniciuar gjithsej 1605 raste, të gjitha këto raste kanë të bëjnë me drogat, ku vlen të ceket se në këtë periudhë kemi realizuar 1010 operacione, janë arrestu 1854 persona të dëshuar, kemi pas 1426 raste të posedimit, 240 raste të trafikimit dhe vetëm 9 raste të kultivimit. Sa i përket rajoneve të cilat kanë numrin më të madh të rasteve, Prishtina, natyrisht për shkak se edhe numri i qytetarëve është më i madh Prishtinë, pastaj kemi Prizrenin, Ferizajin e kështu me radhë. Sa i përket trendit ose drogave të cilat frekuentojnë më tepër në Kosovë, është marihuana, ndërsa është një fat i mirë se prej vitit 2014 e këndej kemi sa më pak raste të heroinës, edhe posedim, edhe trafikim, domethënë edhe përdorim të heroinës, heroina ka ra, përderisa në vitin 2013 kemi pas dikon 9 kg diçka, pastaj kemi pas edhe më shumë në vitet e kaluara. Në këtë vit, shembull, kemi vetëm me gram heroin. Janë shtu
numri i rasteve të kokainës është një shtim i lehtë, kryesisht në sasi të vogla. Kemi një trend të ri të porosisë së drogës përmes postes, drogave si kokaina, pastaj kemi ekstazi, metamfetamin, ka disa raste në sasi të vogla përmes postes doganore, deri tash në këtë vit i kemi 15 raste të tilla, por këto raste nuk kanë qenë më herët. Në këtë vit, domethënë nga janari kanë fillu edhe kjo, që domethënë se ajo që quhet darknet ose domethënë shfrytëzimi i internetit për raste të tilla kriminale ka filluar edhe te ne, kështu që ne i kemi kushtuar kujdes dhe jemi duke i kushtuar kujdes sa më shumë që të ndikojmë në parandalimin e këtyre rasteve, që është një trend i ri për ne. Një trend tjetër që kemi pas për trafikimin e marihonës ka qenë mshehja ose kamuflimi në për mobilje të ndryshme, në për tavolina, në për krevat, në për shkallë të drurit, edhe trafikantët kanë tentuar që këtë, domethënë, marihonën ta transportojnë jashtë përmes në këtë mënyrë, por kemi arritë të zbulojmë disa raste dhe të shkatrojmë disa grupe kriminale të cilat kanë tentuar të veprojnë në këtë mënyrë. Gjithsejt në këtë vit janë shkatruar 13 grupe kriminale të cilat kanë pas të bëjnë me dukurinë e drogave. Kjo është sa për fillim. Faleminderit. Faleminderit zotrin Uhiu. Tani do ta ndëgjojmë Mirina Tasić, psihiatre dhe psikoterapeute. Zonja Tasić, në bazë të cila kritereve vlerësohet smundja e varësisë dhe çfarë ndodh me organizëm të njeriut kur dikush e merr drogun, edhe si shërohet smundja e varësisë nga narkotiket? Sipas klasifikimit ndërkombëtar të smundjeve, që të vlerësohet, të vërtetohet smundja e varësisë, është e domosdoshme të janë të pranishëm 3 kriterë nga gjithsesi 6 në vitin e fundit. Janë kriteret si në radhë. Kriteri i parë është dëshira e madhe që të marret një substancë narkotike të mirët. Në 2 janë vështirësitë në kontrollimin e sjelljes e varësisë, do me thonë paraqitja e sindromit të abstinencës, kur nuk merret droga. Në 4 është prania e tolerantës, që do të thotë që duhet të rritet doza narkotikeve që të shijohet efekti dëshiruar, neglizhimi progresiv të gjitha obligimeve dhe interesimit për shkak përdorimit të drogën. Po ashtu, shpenzim i shkohës drogës edhe një rikuperim sa më i vështirë mas përdorimit të drogës. Të gjithë unë në total i ndumërova në 5 kritere, edhe që dikush të jetë varës nga narkotikët është nevojshme që t'i ketë 3 kriterë. Sa i përket drogës, edhe si ajo ndikon në trurin, shkenca ka spjeguar që kur dikush përdoron drogun që truri është i mbuluar me neurotransmiterin dopamin është i lidhur me ndjesin e kënaqësisë dhe shpërblimit, edhe vërtet kur nuk do të kemi shpërblim apo ndodhin e kënaqësisë, askush në këtë drogë nuk do të përdor substanca psihoaktive. Kur dikush nuk përdor substanca psihoaktive arrit kënaqësinë, atëherë truri e prodhon më shumë neurotransmiterët dopaminit. Mirë, po kur varësitët është një situatë krejtësisht e ndryshme, sepse truri, kemi thënë, është i mbuluar me dopaminin, edhe pastaj truri vetë bën përpjekje që ta bën atë balans kimik dhe të krijoj më pak dopamin në atë çast.
Pikërisht për këtë arsye, varësisit nuk mund të arritë kënaqësitë në përbojat normale jetësore, si që mundet personi cili nuk përdor substanca psihoaktive. Që shërimi i smundjes e varësisë nga narkotikët jetë e sukseshme o shumë e rëndësishme të njihen të gjitha fazat cilat sjellin deri te zhvillimi këtij problemit, si dhe të gjitha karakteristikat e kësaj smundje, duke marrë parasysh që në krijimin e kësaj smundje marrin pjesë më shumë faktor, është e domosdoshme në shërim të përdorur në qasje multidisciplinare. Gabimi i parë, cili shpesh herë bëhet, është shërimi vetëm me abstinencë, me neutralizimin e vështirësisë krizës të abstinencës. Pse është kjo gabim? Kjo mënyrë e shërimit aplikohet në ordinanca mjekësore dhe psikiatrike, por harrohet ajo çfarë është bazike, që smundja e varësisë nuk është smundje somatike, edhe me largimin e vështirësive somatike nuk të zgjidhin problemin e varësisë. Gabimi tjetër cili bëhet shpesh herë është shërimi e sjelljes të varësisë, karakteristikët të smundjes cilat fitohen gjatë përdorimit të narkotikeve, ndryshimi i stilit jetësor, marrja e shprehive të reja, edhe kjo mënyrë e shërimit përdoret në komuna. Gabimi tjetër cili bëhet shpesh është shërimi, domethënë në kushte të shtëpisë, të familjes apo vetë pa pranin e personit ekspert, ku smundja e varësisë nuk trajtohet si smundje, po trajtohet si një gabim nga të cila secili mund të heqë dorë kur do të dëshirojë. Ajo çfarë është e rëndësishme, si asnjë nga kjo mënyrë e shërimit nuk mund të jetë suksesshme, sepse është neglizhuar parimi kryesor apo koncepti kryesor, që smundja e varësisë është smundje kronike e trurit, cila i ka implikime të forta në individin, në familjen e tij, edhe në shoqëri përgjithësi. Edhe në bazën e tij janë substrati biologjik me karakteristika shoqërore edhe psihosomatike. Pikërisht për këtë, sepse thjeshtësohet shërimi i smundjes së varësisë, edhe pse trajtimi i krizës së abstinencës konsiderohet shërim, për atë kemi numër të lartë statistikë të recidiveve, atyre që cilti kthehen smundjet. Asnjë mjek serioz, cili e njeh smundjen e varësisë, nuk do ta quajnë trajtimin e krizës abstinencës shërim. Mas kësaj kemi futjen e bllokatorëve. Pse është kjo kështu? Sepse trajtimi i krizës e abstinencës, e cila përndryshe është pjesë e rëndësishme për shërimin e smundjes së varësisë, ose vetëm pjesë hyrëse në trajtim të serioz të smundjes varësisë. Edhe natyrisht, edhe futja e bllokatorëve është diçka çfarë aplikohet te shumica të varësve. Na ato e bajmë një herë mas shatitë, një herë mas procesit detoksikimit. Mirë po bllokatorët mund të jenë vetëm për kroje medikamenteve. Ne i quajmë ata janë rojtor të organizmit. Mirë po nuk duhet të jenë mënyra e vetme apo bazike e zgjidhjes të varësisë. Që smundjet e varësisë të shërohen me sukses, është shumë e rëndësishme të aplikohen programi komplet i shërimit të smundjes së varësisë, ku marrin pjesë varësësi pa familja e tij, edhe një ekip i terapeutëve, dhe ai shërim duhet të zgjatë më tepër se një vit. Faleminderit zonja Tasić, tani ta ndëgjojmë Jovana Stojanović nga organizatëja qeveritare Sinergia, i ka bë hulumtimet për trajnimet, për informimin e të rive, për pasojat e dëmshme të narkotikëve, të alkoholit në përgjithësi. Çfarë thojnë hulumtimet, sa është prezent alkoholi mes trive në veri të Kosovës, edhe sa konsumohet, cilat janë pasojat eventuale, edhe si të luftohet kundër këtij problemit. Faleminderit në ftesë, para së gjitha unë duhet ta cekë që këto hulumtime i kemi bërë 2014, edhe nga atëherë
të them ka kaluar shumë kohë edhe prandaj këto të dhëna mund të themi, mund të variojnë dhe mund të kanë ndryshuar. Në fakt vetëm këto hulumtime janë bërë që të vërtetohet gjendja e të rive edhe prirja e tyre ka alkoholi. Dhe ne kemi bërë këtë hulumtim mbi 204 djemë nga shkollat e mesme, para se gjithë është për shkollon e mesme teknike Mihajlo Petrovićala, sepse kjo shkollë, po disa e keni të njohur, kjo shkollë e ka numri më të madh të djemve. Edhe kryesisht mendohet që e regjistrojnë ata nxënësit, cilët janë më të dobët dhe kanë prirje ka dhunat. Të gjithë kjo historia ka filluar që na e kemi lidh alkoholin edhe dhunën në një tërësi edhe kur nuk dihet a është alkoholi pasoj apo vetë burim i dhunës. Kështu e kemi implementu këtë hulumtim sepse kemi ardhur deri te dhënat, 89% të rive pinë, 30% tregojnë që kanë pas probleme shëndetësore për shkak të alkoholit, që 25% kanë hyrë në konflikte verbale me shoqërinë e tyre, edhe nga 80% të gjithë tregojnë që ndikimi më të madh ka pas shoqëria. Është e njohur, po në pjesë të mirë pinë për vikend edhe dalin të premten dhe shonën mramje edhe pinë për shkak presionit shoqërisë, jo se ata kanë qef me pi. Muj me thanë se 8% për atyre kanë thanë që pinë sepse vetë dëshirojnë, ta është pyetja është normale, çfarë personaliteti është mirë, po vetë vana që 80% të tyre 89% pinë për shkak shoqërisë që është dëshpëruese. Me këtë ne kemi bërë një numër të madh trajnimeve pas këtij hulumtimi, edhe kemi biseduar edhe me prindërit, këtë që kemi organizuar një varg të sesioneve informase me prindërit, si të sjellen nëse vjen tinejdžeri i cili është i dehur, mirë po ndodh tani një problem. Kryesisht tinejdžerat, njerëzit e ri, ndodh që ajo që prindërit ata nëse ne vrenë që ata janë të dehur, sepse vinë në shtëpi deri në ora 3 deri në mëngjes ju kalon, fillon shkolla dhe obligime tjera dhe shpeshherë ndodh që prindërit nuk i shohin fare fëmijët e tyre kur janë ata të dehur. Edhe një nga problemeve me cilën ne kemi fiksu, e kemi lidhur edhe dhunën, sepse vetë të rritë, kur janë ndikimin e alkoholit, kanë prirje më të madhe me kry dhunë, madje 25% hynë në konflikt, kurse 30% tregojnë që kanë pas probleme shëndetësore, 50% tyre ka deklaruar që ma tepër ka hynë rraje të shumta. Kemi bërë hulumtime sa është alkoholi i qasshëm për ta. Me notën e 1 kanë theksuar që alkoholi nuk është hiç i qasshëm për ta, kurse me 5 nota ka qenë si alkoholi është i pranishëm në të gjitha. Kur themi ajo vlera mesatare ka qenë 2.8, që në fakt tregon që alkoholi është mjaft i qasshëm për të rritë. Kur dalin mramje, ata mund të marrin alkohol edhe askush nuk do t'i pyet, a i kanë 18 vjet, a janë të rritur, a guxojnë të përdorin alkohol, e të ngjashme. Çfarë bën sinergjia në gjatë 6 vitet e fundit është preventiva. Ne nuk kemi kapacitete dhe resurse që të merremi me të rritë cilët veç kanë hyrë shumë thellë në alkoholizëm, mirë po bëjmë preventiv, bëjmë trajnime, kemi sjellë dhe njerëzit cilin janë alkoholistë shëruar, cili do të flasin çfarë pasojë ka pas alkoholi në komunikimin me anëtarët e tjerë të familjes, edhe t'ju tregojmë atë imazhin çfarë në fakt edhe sa është i dëmshëm alkoholi, mirë po konkretisht nuk kemi marrë që kemi zgjidhur këtë problem. Atëherë konsideroj që kemi nevojë një qasje cila do të kërkon jo vetëm punën e organizatave jo qeveritare apo të rive si se energia, mirë po edhe departamenteve të tjerë
ku së bashku do të mundemi ta zgjidhim problemin. Prandaj preventiva është kyçe edhe këtu do ta përfundoj elaborimin tim. Faleminderit zonja Stojanović. Tani do ta ndëgjojmë Stafet Blakaj, drejtorin ekzekutiv organizatës jo qeveritare Llavirent. Merreni me preventivën e përdorimit të narkotikëve dhe ngritjen e vedijes të trit për përdorimin e narkotikëve edhe ju ofroni ndihmë personave të cilat janë varësës edhe nuk kanë kushte për shërim edhe për rehabilitim të tyre. Ekzitonive që 16 vite, çfarë trendi është në krahas me vitet e kaluar, cila është mosha e përdorimit të narkotikëve, e cilat droga më së shpeshti përdorin, edhe sa persona janë në rehabilitimin në qendrin tuaj edhe sa narkomania në Kosovë. Faleminderit shumë në ftesë për sot. Edhe më vjen mirë që jemi sot këtu të flasim pak për narkomanet. Ne jemi organizatë cila intervenon edhe mjekësor edhe aspektin psikosocial dhe kemi poshtu kemi 27 punësuar, disa nga ta janë edhe ish narkomane e cilë tani punojnë, edhe kjo shumë e rëndësishme që ish përdorusit të narkotikeve punojnë, sidomos këtë punë, sepse punojnë me shumë emocione dhe me shumë zemër. Në bazën tonë të dhënave, deri tani janë të regjistruar 1372 përdorus. Ato janë persona cilat janë vërtet varësës nga narkotikët. Nuk i regjistrojmë ata cilë bojnë eksperimente, sidomos nuk i regjistrojmë ata cilë përdorin kanabisin. Kur ti kishë mishtu edhe këta persona, ai numër do t'ishte shumë herë maj ma se sa ky tani. Nga ta, parafërsisht, nështë kjo ju intereson, jo parafërsisht, po 4.8 janë të komunitetit sërb. Tash po flasim vetëm për përdorusit, për varësisit e vërtet të narkotikave. Ne kemi program cili quhet mbajtja në metadon, cili është zavendësim për narkotik, ku janë disa kushte me hynat program, dhe i përcjellim çfarë ndodh me ta. 5-6 vite kemi këtë program. Çfarë ne aty kemi vrejtur që ka ra përdorimi i heroinit në këtë rast, edhe ka ra i ka vlerat shumë të ulta, sepse unë po friksohen si është e mundshme me ra vlera e përdorimit. Këtu është edhe policia në natyrisht, cila në këto 3 vitet e fundit ka punu shumë me përpjekjet të përbashkët të zvoglohet numri varësve nga heroina. Është sakt, edhe për atë kemi shumë argumente, megjithatë një drogë bjen, tjerat ngritën, përdorimi i tjerave ngritet. Në 2 vitet e fundit, shumë është rritë përdorimi marihuanës apo kanabisit, edhe shumë shpejt, edhe më duket se ka rritë kulmin. Përveç saj, kokaini, u rritë përdorimi i kokainës, me shpejtësi. Nëse nuk ndërmerret diçka do të ketë problem me përdorimin e kokainës. Kokaini është droga më e shtrenjtë, në fakt, edhe ndonjëherë neve nuk e kemi qartë pse aq shumë përdoret kokaina edhe nga vijnë paret për blerjen e saj. Në vitin e fundit është një karakteristik sa i përket përdorimit kokainës, pasi ka filluar me amfetaminin, apo speedi ashtu quajtur, ka disa ngjashmëri me kokainën, mirë po ma shumë është ma e lirë. Dikon 100 euro për gram është kokaina,
50-60 euro për gram. Larg është nga pastërtia cilën duhet për 1 gram të kokainit. Amfetamini është 15 deri 20 euro. Kjo më shqetëson, më brengos sa i përket përdorimit në Kosovë. Është interesante, po ne kemi vretër që shumë nga populata sërbe kanë filluar me amfetamin. Pse është kjo kështu? Ne nuk e dim sakt, mirë po flas për cifrat cilat i përmena, sidomos në fenomenin e narkotikëve. Numrat nuk a japin atë imigjin total të fenomenit të drogës, sepse për atë kemi përrirje të bëjmë analizën e problemit të narkotikëve, sepse është një shifër e ertë, ne kemi ato shifra, ekziston diçka si quhet shifra të erta, nuk kanë kërkuar ndihmë, s'janë të regjistruar askund, edhe s'dim asgjë për ta. Për atë ne kemi ish narkomanet ili kako zovemo peer edukatori, oni su često na terenu znači da ne e përcjellim në qytetin e Prishtines, gjilanit e Prishtines, të gjitha ato sajtet apo vendet ku takohen ata cilët janë përdorusët narkotikëve intravenoze dhe tentojnë të ata zvogëlojmë dëmin. Ky është një koncept zvogëlimi i dëmit, do të thonë se më me shëru atëherë ta zvogëlojmë dëmin. Kjo është filozofia e këtij konceptit. Tani në Kosovë kemi një dhënat interesante që HIV në populatën te populatat që përdorë narkotike intravenoze është diku 0. Më duket i vetmi vend jemi në botë cila që s'kemi asnjë rast të HIV pozitiv te populata narkomanëve në Kosovë. Kemi një përqindje shumë të vogël të infektuar me hepatit C, 36%, çdo 30 vjet ne kemi atë instrument të hulumtimit karakterit biologjik me marrjen e gjakut edhe bëhet analiza në institut. Kjo nuk na lën të jemi të relaksuar, sepse duhet vetëm një rast të përdoruesi e narkotikës, cilët përdorin droga intravenoze, edhe për kohë shumë të shkurtër të kemi një numër më të madh të infektuar, sepse kanë atë shprehi që ti shkëmbejnë shpricat, shiringat në grupe dhe kështu me radhë. Edhe punojmë shumë në vitet e fundit në këtë. Sa i përket preventives në Kosovë, ne qëndrojmë shumë dopt deri tani, edhe tentojmë bashkë me policinë edhe me aktorë të tjerë, institucioneve dhe organizata jo qeveritare, cilat punojnë në këtë fushë, apo dëshirojnë të punojnë që të përgatitim një program, cili do t'i përfshin të fëmijët, sidomos në shkolla. Ka edhe shumë dhëna tjera të hulumtimit, edhe kështu me radhë, edhe krahasime, do me thonë me vendet për rreth nesh, vdekshmëria lidhur me narkotiket, do me thonë me mbidozim, ka ra për shembull të na shumë. Vitin 2011 nga databazë kanë vdekë 17 vjetë, vitin e kaluar 4 persona kanë humbur jetë. Deri sot këtë vit 7 persona. Këto janë disa nga informatet. Akoma nuk dim çfarë po ndodh me new design droga të reja këtu në Kosovë. Ne po provojmë t'i përcjellim edhe çfarë po ndodh me këto droga të reja, cilat janë shumë problematike.
në Evropën Perëndimore, jo vetëm në Evropën Perëndimore, sa kemi ne informata dhe sa është e njohur, kanë problem këtë edhe në Beograd, edhe në Shkup, edhe kështu me radhë që së shpejti në kupton që do të vinë edhe të ne. Është interesante, nuk kemi thënë apo nuk e dim. Bidozimi apo rastet e vdekjes nga bidozimi nuk kemi nga drogat e tjera, siç është ekstazi, cila është shumë e përdorur në shtetet përrethmesh, sidomos në Serbi, edhe në këtë vit edhe vitin e kaluar kemi pas shumë raste të vdekjes nga ekstazi. Mas shumë të mbidozimi ndodh të ata cilët e përdorin në njëjtën kohë ma shumë droga, edhe kjo është në vërtet problematike dhe rrezikshme prej vdekjes nga mbidozimi. Mos marrë më tepër kohë, kam shumë së gjëra, do doja edhe në fund të përgjigjem në pyetje. Faleminderit zotri Blakaj, do ta ndëgjojmë edhe Aleksandra Turković Dimitrijević, zonja Dimitrijević, jeni psikoterapeute familjare, si prindërit mund ta njohen kur ndodh problemi, sa është e dëmshme përdorimi alkoolit e drogës, sidomos për të ri, edhe si narkomania dhe alkoholizmi ndikojnë në familje edhe në shoqëri. Faleminderit në ftesë dhe në emrin tim. Të tjerë panelistët thanë shumë gjëra lidhur me këtë temë. Ato çfarë mbetet mua të tregoj është nga roli psikologjes shkollor edhe terapeutit familjar. Ta prekim edhe atë karikun të prindve edhe do të thonë midisit familjare dhe asaj çfarë ndikon që një person të formohet të ketë sjellje psikosociale apo në botën e konzumimit të substancave narkotike. Do të thonë s'kemi me lindje, do të thonë përdorus të narkotikëve. Ata bëhen atë rrethin psikosociale dhe pse është familja e rëndësishme në këto rrethana? Mënyra në cilën prindërit ndërtojnë raportin me fëmijë, të them, është test prova kur ata fëmijë vinë në periudhën para adoleshencës edhe në adoleshencë, ata të sjellen kur hynë në atë botën e moshatarëve, kur ata kanë ndikim edhe rëndësi në adoleshencët, më të madhe se sa prindërit. Aty është roli më i rëndësishëm të prindërve, jo vetëm në atë periudhë, por do të them edhe nga lindja. Është edhe vetëm roli i prindërve ku ne bëhemi dhe marrim rolin për të nuk jemi të gatshëm, mirë për marrim me lindjen e fëmijëve. Nga mënyrat qyshe formojmë lidhjen me fëmijët tonë, ndikojnë që të kemi një marrëdhënie të haptë, dhe të jemi vërtet interesuar për atë çfarë ata kanë të na tregojnë. Edhe kur është fjala, kur janë parashkollorë në shkolla, të dëgjojmë në mënyrë aktive, të përgjigjemi në pyetjet si kanë kaluar ditën, si janë ata, edhe i mëson të bëjnë një mënyrë të besimit me neve prindërit, që janë të vetëdijshëm që ne aty si prind jemi ata që janë gjallë të ndëgjojnë edhe sanet e mira dhe të këqija edhe të zgjidhin ato gjëra. Familja në të cilën ekziston konfliktet, ku ekzistojnë raporte problematike në relacion të partnerëve martësore, jo në familjet ku kemi tensione të mëdha. Fëmiu shumë shpesh kur të vinë mosha që dëshiron të ikë nga ajo situatë, shumë lehtë do të rrshet në të grupit e moshatarëve ku në dukje nuk ka tensione, edhe ku i mundson me përdorimin e atyre substanceve ato tensione të zvoglohen dhe heni një rreth ciklik edhe hen domethënë atë ciklin e drogës apo substancave psikoaktive. Dhe për atë na themi ajo mënyra si prindërit punojnë me fëmijë edhe formojnë qëndrimet edhe vlerat edhe dëshirën për të kenë qëllimet të qarta është dobia më kryesore cilën e kanë prindërit për fëmijë. Nuk janë vetëm ato familje problematike me konflikte, me tensione, me problematike martësore, ato cilat gjenerojnë fëmijë që të hynë me probleme substanca psikoaktive. Donjëherë të ndëgjojnë janë edhe familje cilat janë tepër janë kujdesur edhe ju kanë si guardian të aty në fëmijë.
do themi si, bashkë për aty arsye sepse prindërit I kanë definu shumë gjëra për to, I kanë nalë, në vend t'i ndërtojnë dhe t'ju japin liri edhe t'i formojnë për botën e rritjes, ata fëmijë kur t'vinë në moshën 13-14 vjet, me grupin e moshatarëve I shohin ata cilët I kanë luftuar drejtat e tyre dhe këta dëshirojnë të bëjnë pjesë e tyre, do të bëhen idole për to edhe do dojnë të ikun nga ati presioni cilët ju kanë bërë prindërit. Pashtu kemi familje shumë shpesh thuhet a I ka të gjitha, a I ka të mirat materiale, prindërit I ka shumë sukses, shumë e fëmijët jo narkoman. Çfarë ka ndodhur në këtë rast? Fillojnë nga këto që ato familje janë të tilla, cilat kanë konsideruar që dashuria është e barat me të vana materiale, kur s'ka në kohë për fëmijë, edhe dojnë ta kompenzojnë me dhurata materiale apo me sigurinë materiale, mirë po nga ana tjetër nuk janë aty as në mënyrë fizike as emotive, nuk kanë pas kohë të merren me ata fëmijë. Nga ana tjetër, fëmija kanë pasur tepër liri dhe sa më shumë këndë vështrime liberalare, dikush në psikoterapi janë kufi të lëvizura, fëmijët e marrin një rol më të madh se si e kanë, edhe shumë lehtë është të rrshasin atë storjon e keqpërdorimit të substancave psihoaktive, si dhe dëshira për përjetimin e shafit të re, ndjenjet si që mundet me bë këtë, e ka pas nga fillimi, kështu si në përgjithshme do ta përsërit për familja është ajo që nga ditët e para e përgatit fëmijën për botë, e përgatit duke krijuar ndjenjen për vlera të mira, të vërteta, shkollimi, aktiviteteve sportive dhe të gjitha ato cilat janë të mira përkundrazi atyre gjërave në të cilat mund të rrshet. Bëhet pyetja si prindërit ta njohin, ato pyesin shumica e prindve, si ta dijun si fëmiu im ka filluar në atë rrugë. Pra po I kthehemi të ajo storja, do të thonë vëzhgimi dhe dëgjimi aktiv të fëmijët. Gjithë kemi ato shanjat e vogla si diçka është ndodhur, a është bëhet fjalë për shprehje të ndryshojnë, ka nevojë më të madhe të flajë apo të kthehet më vonë shtëpi apo shoqëria me të cilën ka shoqëruar deri tani nuk është e njëjtë, nuk kemi informat më me kanë shoqërohet që suksesi në shkollë bjen, që higjiena më nuk është siç ka qenë më herët, thjesht janë ato signalet e imta të cilat na tregojnë edhe do të jenë sensor të prindërit që të shohin çfarë nuk është në rregull. Ngonjëherë prindërve ju del gjumi mas disa viteve kur fëmiu hyn shumë thellë historinë e përdorimit të substancave psihoaktive. Keni pyetur edhe për shërim, unë nuk do të ndalem se mendoj që doktoresha Mirjan tregoi shumë për atë pjesë. Në përgjithësi gjëja më kryesore o të kemi motivim të qartë atij cili është përdoruesi I drogës që dëshiron të shërohet, edhe tërë familja është e vendosur të ndihmojë, edhe ai shërim zgjat për afërsisht 1 vjet, ndoshta edhe më gjatë, mirë po kjo është një kornizë. Për cilin mendojmë që është në. Faleminderit zonja Turković. Faleminderit të gjithë panelistëve, tani fjalën ja jepi gazetarëve. Kolega, keni pyetje për panelistët tonë? Ivana Rashković është nga televizioni Kim, kam pyetje për zonjën Tasić. Në KBC në Graçanit paraqiten persona cilat kanë probleme me narkotike dhe alkohol. Natyrisht që paraqiten vinë edhe përdorues të alkoholit, edhe të varurit nga substanca tjera psihoaktive, të varurit. Duke marrë parasysh që shërimi gjatë një kohë të caktuar, ne I dërgojmë në institucionet specializuara, ato janë Drajzerova, spitali special për smundjet e varësisë nga narkotiket, apo I dërgojmë në Toponicë, në Niš, në departamentin për smundjet e varësisë nga narkotiket. Disa dhëna statistike, po nuk e di, nuk kemi mbajtur një statistikë lidhur me këtë deri tani.
Zoran Babović, televizioni Most, spari një vretje, nuk e di a rastisht apo qëllimisht, nuk I keni lidhur me këto smundjet e varësisë, I keni vendosur narkomanin dhe alkoholin, nuk e di pse si keni vendosur edhe varësin nga pirja e duhanit, që duhani është ai piknisja kur fëmijët fillojnë me përdorimin me narkotikëve edhe alkoholit, cila është lidhja mes cigares dhe narkotikëve. Sa kampanjat kundër varësisë nga narkotikët, kush do të duhet të jenë I përfshirë në ato kampanje që ky ves pak të luftohet. Është drejtuar për të gjithë, po si cili kush ta gjen vetën le të përgjigjet, lidhjen mes duhanpirjes dhe narkotikëve. E vërtet, pirja e duhanit është e lidhur me përdorimin e drogave, statistikisht është e saktë, mirë po si fenomen nuk është shumë e sigurt. Me statistika është, po të themi të ne rreth 82% të gjithë ata që janë regjistruar ma herët kanë pi duhan. Ky është një argument që është. Megjithatë, është interesante që në disa raste I përdor të gjitha drogat, mirë po nuk është duhanpirës. Është pyetja tash pse 90% pinë cigare, pastaj marrin narkotike, a pse ata 8% I përdorin të gjitha drogat, mirë po nuk pinë cigare. Do mi thonë, në parim, duhet të themi nga këtë vështrimi statistikës dhe shkencës është edhe ka argumente pro kësaj. Kampanjat janë shumë të rëndësishme. Këtu në Kosovë më vjen shumë keq që nuk kemi shumë të kampanjat të organizuara, fushatat të organizuara, jo vetëm të organizuara në kuptimin të flasim për drogë, apo thjesht ju themi stop drogës. Për të rritë ne po ju thonë droga me stop, po drogat nuk po ndalojnë. Kjo është shumë e rëndësishme. Mladi dobijaju informacije iz raznih izvora. Të rriti marrin informatat nga burimet ndryshme, duke marrë edhe moshatarët nga rruga, nga më të vjetret, sidomos në internet. Edhe në fund, ata janë marrin edhe shumë informata nga burimet ndryshme, mirë po nuk I kanë informatat e sakta, apo jo gjysmë sakta, apo janë të rreme, edhe dikush e duhet të bënë sqarimet. Nëse ne nuk ju sqarojmë nga ekspertët e fushës, apo të gjithë cilët janë të edukuar, ata do të aprovojnë vetëm të shohin çfarë është droga, çfarë është e vërteta, çfarë nuk është e vërteta, çfarë është gjysmë e vërtet. Kjo ndodh shpesh që ashtu fillojnë me drogat, duke bërë eksperimente. Për atë konsideroj që ne duhet të japim informatat e sakta mbi drogat, edhe në vazhdimsi çdo vit, çdo gjeneratës, që të kemi ndonjë rënje apo ngritje të vetësimit për drogat për 5 vitet të ardhshme. Du të punojmë për 5 vite që të shohim efektet e preventimit. Programet moderne të preventimit ndohen në 3 grupe, sipas koncepteve të reja në botë, sidomos në Evropën perëndimore. Në përgjithësi preventiva cila për të mendoj që nuk është efikase dhe unë konsideroj se nuk është efikase, është informat cila I përfshin të tërë popullatën. Mirë po nuk është sqaruar. Informatat selektiva janë ato, hajde të shohim pasi kemi rritje të përdorimit të marihuanët, hajde tani të kemi target group vetëm ata. Kjo është selektive. Hajde vetëm një grup cili të rive, apo të shkollave të mesme, apo në fakultete.
jednoj grupi ili jednoj vetëm për një grup, vetëm për një drogë, kjo quhet preventiv selektive, cila ka efekt është një shumë e vështirë të zbatohet madje edhe në Evropën perëndimore, është qëllimore, preventiv qëllimore në shkollë paraqiten për shembull shumë flitet që përdorin drogë me një shkollë. Megjithatë, kjo duhet me ekspertët, hajde ta kemi target grupa të nxënësa apo studenta të cilët konsiderojnë që përdoren drogë. E bëjmë eksperimente me drogë. Nuk e përfshim tërë shkollën apo klasën, mirë po vetëm individet për cilët konsiderojnë që përdoren droga. Kemi provuar para 2 vitesh me UNICEF-in, është shumë vështirë, mirë po në të vërtetë atëherë prek atë grupacionin e vërtet të cilin duhesh të intervenosh. Ka pasur edhe diçka? Sa i përket çështjes së dohanit unë çka kisha me thonë, mund të them se kohën e fundit janë shtu mosat e parandalimit të shitjes së dohanit të fëmijët, aty ku nuk kanë të drejtë, domethënë që t'ja fshesin fëmijëve, inspektorët janë në teren, po ashtu në bashkëpunim edhe me policinë, dhe do të kanë filluar të mirën mosa dhe do të mirën mosa dhe në të ardhmen të atyre shitësve të cilët ju shesin dohan fëmijëve, domethënë. Ndërsa një çështje që ne e kemi identifikuar si problem për fëmijët është edhe çështja e përdorimit të cigareve elektronike ose cigareve aromatike. Ka raste, kemi identifikuar raste ku fëmijët edhe në klasë 6 përdorin cigare të tilla. Profesionistët janë këtu të tre edhe e dinë më mirë, por unë konsideroj se gjithçka që krijon varësi, gjithçka që përcillet prej gojës në gojë kur e pinë ka disa nxënës, është e dëmshme. Plus asaj, kemi identifikuar se ka raste kur në për këto shitoret që janë nga njëra, gjithçka nga njëra, gjejnë domethënë cigare të tilla njëra. Edhe dihet se sa dëmshme mund me qenë ajo kur blihet njëra, çfarë kualiteti mundet me qenë dhe sa mundet me u kushtu domethënë shëndetit fëmijëve. Kështu që unë kisha shfrytzuar rastin për këtu t'ju bëj thirrje prindve që të jenë kujdesshëm në këto raste, të mos lejojnë dëmtimin e fëmijëve të tyre në atë mënyrë. Faleminderit. Hvala. A kemi ndonjë pyetje tjetër? Aleksandra Arsic, një pres, kam pyetje për zotrin Bajram. Çfarë janë politikat ndëshkuese me ata që të bojnë tregti me drogë? A ka pjesë për përmirësim, për ligj edhe për politikat ndëshkimore për ata që merren me trafikim të narkotikëve? Mund të them se mosat ndëshkuese janë mjaft serioze, edhe dihet se në bazë të kodit penal nuk lejohet posedimi i asnjë sasie të substancës narkotike. Edhe është e parapome se kush takohet për herë të parë deri në 3 gram, pa dallim droge, kush takohet për herë të parë deri në 3 gram, mund të dënohet me gjobë ose deri në 1 vjet burgim. Ndërsa rastet e përsëritura për përsëritës edhe në sasi më të mëdha dënohen shumë më shumë. Natyrisht, varet prej gjykatave, varet prej gjyqtarëve se dihet se ligjet e parashohin atje minimumin edhe maksimumin, por sidoqoftë konsideroj se mosat ndëshkuese janë mjaft të ashpra këtu. A kemi ndonjë pyetje tjetër? Sanja Gjokić, Media Center Çaglavica, kam pyetje për zotrin Safetin, sa vjet ka domethënë narkomani i regjistruar, më i vogël dhe më i vjetri. Është shumë e rëndësishme edhe kjo pyetje. Si ka ndryshuar nga viti 2002 sa i përket moshës kur fillohet me përdorimin e narkotikëve. Domethënë kjo është në rënje drastike. Nga viti 2007, kur ka qenë regjistruar
Do me thënë njerëzit të tjerë në paraqitën qendrën tonë për shërim, ka qenë 21.4, do me thënë mosha. Vitin e kaluar ka qenë 16.2. Ma i riu cili u paraqit në qendrën tonë ka qenë një muj pa i ba 12 vjetë. Kjo është ekstrem, natyrisht mirë, po adeni 16.2 tregon sa ka ra, do me thonë përdorimi, do me thonë sa ka ra në vlerë mosha të përdorimi i narkotikëve. Kjo është diçka ma poshtë se kjo nuk shkon. Sa i përket të popullatës më të ri. Do me thonë, kjo është ndikimi i kanabisit, cili është shumë i shpërndam. Kemi shumë tema cilat fliten lidhur me legalizimin e kanabisit. Nëse juve ju intereson do të flasim. Nuk mund të shkon ma poshtë se 16.2. Do me thonë, vlera mesatare moshës është 16.2. Ma i vjetri, cili u paraqit që ka qenë, është interesant, ras interesant, ekstrem, 54 vjetë. Cili ka fillu me përdorimin e narkotikëve në moshën 52 vjetë. Fatkeqësisht, do me thoni, ka vdek prej mbiduzimi, do me thonë ka jetu edhe 4 vite mas fillim. Budimi Leqi, që jam nga zëri Amerikës, kam 3 pyetje për Jovanën. Sa është në veri alarmante situata e saj përket saj çështjes për alkoholizëm? Mendoj që ekziston ligji që personave të mitur ndalohet shitja, edhe kur sa i përket narkotikëve kemi pas vitin e kaluar një hulumtim, një mjekje në Mitrovic, cila ka thënë që 14.000 narkoman janë të regjistruar në veri të Kosovës, edhe sa është alarmante situata duke marrë parasysh që atje ligjet nuk respektohen në kapacitetin e plotës. Edhe kam një pyetje për zonjën Turkovic, ku të rritë, pasi që ju jeni psikoterapeute, e fëmijëve punoni edhe me fëmijët edhe me prindërit, ku ata në vërtet, ku e marrin atë përbojnë e parë me drogat, ku takojnë për herë parë me drogë, më mundet edhe zotëri Blakaj, me përgjigj edhe për zotërin Blakaj, a mundet edhe zotëria policisë, në cilat pjesë është më janë përfshirë narkotiket, a janë viset urbane, apo rurale, edhe nga cilat klasat e shoqërisë, shtresat e shoqërisë kemi më shumë narkomana, po menon situatën materiale. A janë fëmijët nga familje të pasura, të varfura, nga ajo shtresë e mesme, kështu me radhë. Sa i përket mos aplikimit ligjit, mund të them që në atë mas është alarmante, nga arsyeja sepse veç disa kafi që do me thonë e aplikojmë një diskoteke re në Spence, e ka regullin që para hyrjes në diskotek duhet të keni letë njoftime në vete, edhe në bazë të kësaj ata e shohin fin sa vit, sa është e kushim shuar në shqitore klasike, do me thonë e dërgoni fëmijën nga 10 vjetë, dhe askush të t'ja ndaloj të blej cigare apo do një alkohol. Edhe tash është pyetja, do të dërgoni ato cigare alkohol prindërit, nëse ka dërgu prindi, apo do ta shfrytëzon me shoqërinë e tij. Dhe kështu me radhë. Me këtë çështje, mos aplikimi i ligjit, do me thonë pengon të rritë edhe atë sistem që t'i mbrojmë të rritën nga qasja alkoholit edhe cigaretve. Nga ana tjetër, vitin e kaluar, kur ka dalë ky hulumtim ku 14.000 të regjistruar janë në veri që përdorin narkotike, apo do një më formë të narkotikeve, ne pak kemi rishtuar pak ma mirë, edhe në atë datoteki kanë vendosë edhe persona cilat vetëm një herë kanë përdorur do një mënyrë të narkotikeve. Nuk do të thotë që për momentin ata përdorin
mund të themi që ai hulumtim ka treguar një imazh gjithëpërfshirë sa njerëzit sa është numri njerëzve që kanë provu, mirë po nuk ka imazhi i vërtet, vazhdojnë ata të përdorin narkotike. Do me thonë nuk kemi rezultate konkrete apo precize që mund të themi që një numër konkret përdorë narkotike. Mirë po ata e kanë bërë atë hulumtim ku i kanë përfshirë bukvarisht të gjithë njerëzit që kanë pasur ndonjëherë pikat përbashkëta me narkotiket. Ne qëmë pitë një. Dini si në veri kemi storje që në Mitrovicën veriore 80% njerëz cili ka provua marihuanën, kjo flet për këtë si ajo është e qasshme, sidomos popullatës më të re, si që shkanë cekën më herët, fëmijët janë kurështarë dhe dëshirojnë të shohin çfarë është ajo për çfarë flasin bashkëmoshatarët e tyre, dhe atëherë ndodh nëse është atë që qasshme, ata edhe do ta provojnë, mirë po shkaqet janë të shumta, siç është pan nga familja, cila nuk kujdeset mjaftueshëm apo shumë kujdeset për fëmijë, edhe i mbyll, edhe ata dojnë të shlirohen nga ato zinxhir që t'ju vendos familja, edhe të kënaqen me bashkëmoshatarët, edhe të bajnë satisfakcion në shoqëri, edhe për shkak të presionit moshatarëve ata i provojnë. Kemi edhe një apation edhe mos kënaqësi të rinjtë dhe ata gjejnë ngushëllim në narkotike dhe në alkohol, mendojnë që disa probleme kalojnë nëse pinë alkohol apo nëse dehen në një natë. Këto hulumtimet tone është nga viti 2014 është i kryer sa i përket situatës tani është edhe më keq, sepse arrin gjeneratat të reja, edhe të themi kemi një shkatrim të ligjit dhe mos sigurisë dhe ka si e gjeni një ventil shfryes që të dehen pranteve dhe të shtunëve, mirë po nuk përfundon gjithçka të pranteve dhe të shtunën, por vazhdon tutje edhe kemi raste të ndryshme fatkeqësisht. Sa i përket përgjigjes në pyetjen tuaj, ku ata fillojnë në përdorimin e substanceve psihoaktive, në këtë storje nuk e prekon shumë alkoholin, e vaj është shumë i pranishëm dhe fillon në familje. Do me thonë rritja rrjedh me këtë, duke i shikuar njën nga prindërit, dy prindërit apo anëtarët e familjes, si që është e dëshirueshme sjellja përdorimi i alkoolit në festime që fëmijët në farmoshe ta marrin atë alkool edhe ju japet drita e gjelbërt për hyrje në botë të rriturve. Kjo është e njëjta storje edhe për cigare. Nuk mund të shtisosh dikujt mos pi cigare se sa mirë për shëndet, nëse ato e bën veç një nga anëtarët e familjes. Nuk ka shumë logjik. Sa i përket hyrjen në botën e rritjeve, adoleshencët janë fëmijët me cilëtun e punoj, mendoj që janë ato vendet ku koha kur prindërit kanë më pa kontroll, është koha pas shkollës, ku bëhet pritja e autobuseve, ku kemi edhe konflikte fizike, edhe marrëveshje, janë ato momentet kur prindërit nuk kanë bikqyrje çfarë po ndodh me fëmijë. Po ashtu edhe koha e daljes. Unë nuk di në raport me Mitrovicën çfarë janë klubet e natës këtu te na, a ju lanë fëmijëve konsumimin e alkoolit, po a e konsumojnë, edhe është koha kur eksperimentohet edhe me substanca tjera psihoaktive. Edhe një herë prandaj, cilat shtresa shoqërisë janë të prekura me përdorimin e drogave. Në fillim, kur u zhuru fenomeni para viteve 2000 dhe mrapa, është ajo shtresa cila ka më shumë të kanë qenë do me thonë atë shresën e mesme, apo ma të lartë edhe të edukimit, por edhe fuqisë blerëse. Me gjitha tani, unë e konsideroj që nuk kemi tani atë asnjë barriera sa i përket kujt di cilës shrezi ku ti e përket. T'ju them, 2 vitet e fundit kam përmendur heroinën që ka ra përdorimi tim, megjithatë u rrit
Tek tani përdorimin ne kemi thonë edhe kemi pa ku janë kushtet shumë të ulta. Kështu është edhe të ta. Edhe qasje leti do me thonë të drogave që mund të asigurosh ku duash, edhe çka është ma me rëndësi çmimet. Çmimet janë mjaft e ulta, sidomos të drogave si që është marihuana, edhe drogat e tjera, ecstasy. Këtu nuk është stabil tregu i ekstazit në Kosovë, ka qenë shumë e lirë 2004 me 2 euro për tablet, tani është 10 euro. Kjo nënkupton ne për cilin punën e policisë në bazë të këtij çmimit të drogës në tregun e zi të drogës. Kur bjen çmimi, diçka nuk ka në rregull, ka hyni sasi cila duhet të shitet. Kur nuk ka sasit mjaftueshme, çmimi rritet. Sa i përket atyneve shtresave, në varet shumë nga lloji i drogës. Kokaini, nuk mundet si cilët përdorë kokain. Nështë mundet 1 herë, 2 herë, ama s'mundet ma shumë se qaq. Ka cilë përdorin ka 4-5 gram dite, edhe është 500 euro, edhe kjo është një sëll. Ka disa njerëzit mund t'i ata cilë përdorin 5 gram kanë problem të madh me varësi nga kokaina. A kemi do një pyetje tjetër? Nuk kemi? Sidomos prindve dhe trinve për shkak pasojave cilat ndodhin, edhe për shëndet, edhe për rreth, edhe për shoqërinë në total për përdorimin e drogës dhe alkoholit në përgjithësi. Për prindërit do të kenë kujdes me fëmijët, që ata do të punojnë shumë lidhur me këtë, le të sillen si prindërit vërtet, edhe mund të flasin nga një herë me fëmijët, jo për droga, por shumë tema tjera. Është e rëndësishme të bisedohet me ta. Sa i përket të rrit, drogat nuk janë naive siç lexojnë në internet apo marrin informata nga të tjerët, që mund të përdoret vetëm një herë, edhe kur të dëshirojnë mund të hjeken nga droga. Procesi i hjekjes, rehabilitimit është shumë procesi i gjatë, i vështirë, edhe 50% prej tyre shërohen me sukses. Unë vetëm doja të shtoja lidhur me prindërit. Prindërit duhet të japin informatat fëmijëve tyre për droga. Këtu thjesht është mentaliteti i tillë që nuk përmendet droga për para fëmijëve, është shumë e gabueshme, sepse fëmijët sigurisht do të marrin informacionin nga interneti, nga moshatarët e tyre, edhe ato informatat do të jenë sigurisht të gabueshme. Spari prindërit duhet të jetë model i mirë për fëmijët e tij, edhe çfarë është e rëndësishme, prindërit nuk duhet të konsumoj alkohol edhe substanca tjera psihoaktive që thjesht fëmijët ta kenë model. Është shumë e rëndësishme sjellja e prindërve se sa fjalë që ata ja drejton fëmijët të vet. Sa i përket trinve, kemi thënë përdorimi i të gjitha substanca psihoaktive, cigares dhe alkoholit fillon në shtëpi. Nuk është e çuditshme si fëmiu i cili ka 7-8 vjet ti afrohet alkoholi apo rakin ngrohtë për krishtlindje, shkuma e birrës që të bëhet burr.
Dhe çfarë është shumë e rëndësishme, prindrit në atë momente nuk e din që varësia do të krijohet përpara të ai fëmijë, ma vonë jetë nëse ka pas kontakt më të hershëm me alkohol. Unë kisha me i porosit të rinjët. Porosia e ime për të rinjët është fillimisht ta dinë se droga është tinzare. E fillon me një përdorim, thotaj ta provoj një herë si është, dhe pastaj mund të zhytet në këtë dukuri dhe t'i kushtoj me jetë. Ata të cilët nuk kanë fillu përdorimin të mos e provojnë asnjëherë. Ata të cilët veç e kanë fillu të kërkojnë ndihmën se ka kush merret me ta. Çdo persone, sidomos të rinjët, janë shumë të rëndësishëm për ne. Nuk është i rëndësishëm një person vetëm për vete, por është i rëndësishëm për familje, është i rëndësishëm për shoqëri, është i rëndësishëm për rreth. Kështu që të kenë kujdes për veten. Unë kërkoj bashkëpunim nga të gjithë. Vetëm së bashku mund ta luftojmë këtë dukuri, mund ta parandalojmë dhe ta ruajmë rinin tonë. Faleminderit. Faleminderit kolegë, faleminderit panelistëve, debata e sotshme përfundoi. Ju dëshiroj një ditë të mbarë.